ti kanë marrë peng dhe kanë dhunuar një 47 vjeçar me pretendimin se kishte borx një shumë lekësh. Gjitha detajet do të na i përcjell përmes raportimit të drejtë për drejtë gazetari Igli Çelmeta. Igli, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, po është e vërtet, brëmi një djeshmë shërbimit të komisariatit nr. 6, kanë arrestuar një person dhe kanë shpallur në kërkim vëllain e tij, pasi këto dy persona kanë marrë peng, kanë kanosur dhe kanë dhunuar një 47 vjeçar. Më konkretisht, është arrestuar shtetasi Alban Bejo dhe është shpallur në kërkim vëllai i tij Fatmir Bejo, të dy banues në kombinat në rrugën Besimalla, pasi për shkak të një borxhi kanë marrë peng me forcë 47 vjeçarin Gjergji Fela. Dy vëllezër të kanë marrë peng 47 vjeçarin dhe për 2 orë kanë dhunuar. Nisi da këto dy persona e kanë mbajtur peng 47 vjeçarin për rreth 2 orë, më pas 47 vjeçarin e kanë lënë të lirë dhe ky i fundit ka lajmëruar policinë e shtetit dhe më njëherë shërbimet e komisariatit nr. 6 në Tiranë kanë arrestuar një nga vëllezërit dhe kanë shpallur në kërkim personin tjetër. Nga dëshmia përballë forcave të policisë të personit të arrestuar, por edhe personit i cili ka denoncuar dhe kallëzuar dy vëllezër të cilët e kishin marrë peng e kishin kanosur dhe dhunuar për shkak të një borxhi, dyshohet që shuma ishte e konsiderueshme dhe sipas njërit nga vëllezërit të cili është arrestuar, ka deklaruar se ky person prej shumë kohësh nuk e kishte shlyer borxhin që i kishte marrë 47 vjeçari. Igli, ku e kishin mbajtur në këto orë që e kishin marrë peng dhe e kishin dhunuar? Dhe çfarë dëmtimesh ka marrë, nëse është kjo si informacion e bërë ditur për policinë? Nisida, dy vëllezërit e kanë marrë peng 47 vjeçar në vend parkimin e një lokali në zonën e kombinatit, pasi e kanë marrë peng dhe e kanë futur në automjetin e tyre, kanë larguar në periferi të Tiranës, aty ku e kanë kanosur dhe e kanë dhunuar me grushte dhe më pas për 2 orë e kanë lënë të lirë, më pas ka qenë 47 vjeçari i cili ka bërë një oftim dhe ka lajmëruar policinë duke denoncuar rastin. Nga dëmtimet që ka marrë 47 vjeçari është dërguar në spital, por ka marrë dëmtime të lehta dhe më pas ka dalë nga spitali. Faleminderit Ikri për informacionin. Faleminderit juve.